Për neve, sa për shqiptarët e Kosovës, sa për Kosovë, për genet tona, për shqiptarët tona, për Kosovë, ligjet për fija shqiptarë, Kosovë, lirinë tonë, Kosovar, kështu, lufta nuk është e përfunduar. Nisoj një farë, nisoj një farë, është luftë. Nisoj një farë, nisoj një farë, mafia kosovar. Nisoj një farë, nisoj një farë, kosovar. Ma e fortë në botë. Yeah. Ju falenderoj për vëmendje dhe për ndëgjim dhe shpresoj që kuptoni Nisoj një farë, nisoj një çka farë. është duke ndodhur. Ju përshëndes nga diaspora dhe jeni të mirë Nisoj një pritur farë, nisoj një të farë. bashkangjituni se plot shqiptar kosovar janë të manipuluar gjenden nëpër burgje të Nisoj diasporës, një farë, nisoj të një farë. manipuluar, të izoluar, të trajtuar vetëm në Nisoj një farë, nisoj një farë. një vend të huaj, në një rrethinë socioekonomike të huaj, shërbimet sekrete internacionale Nisoj një farë, nisoj një farë. janë duke kontrolluar treget dhe në rastet e veçanta duke izoluar individët dhe ndërmarrësit makroekonomik të Kosovës, të Shqipërisë, të vendeve ku flitet gjuha shqipe dhe ku mbahet kultura shqiptare, kosovare dhe ndonë genet e ndonë Nisoj një farë, nisoj një farë. dhe janë duke i manipuluar sistematikisht Nisoj dhe një farë, individual nisoj një në farë. mënyra të lloj-llojshme. Shërbimet sekrete Nisoj një farë, të nisoj një farë. atdheve, do të thotë të Shqipërisë, të Kosovës edhe të vendeve tjera, Nisoj një farë, nisoj një nuk janë farë. në gjendje të operojnë edhe të punojnë në diasporë Nisoj një siç farë, duhet nisoj me një farë. me me resursa dhe me mundësi të plota se janë të Nisoj një kontrolluar. farë, nisoj një farë. Gjinden në burgje shumë Nisoj një Shumë. farë, nisoj një farë. atdhejtar shqiptar kosovar njerëz me genet Nisoj një tona farë, nisoj një farë. prejardhjen tonë nga kultura jonë nga shoqëriat tona Nisoj një dhe farë, nuk kanë nisoj një faj farë. se si thash janë të transportuar edhe të prurë në Nisoj një farë, në nisoj një diasporë farë. për të punuar dhe jetojnë në një situacion special presioni dhe Nisoj të një farë, manipulimit nisoj një farë. për të i detyruar për të bërë um, për të bërë aktivitete që Nisoj një nuk janë farë, njerëzore nisoj një farë. edhe që nuk janë Nisoj një nuk farë, janë nisoj të një farë. të lejueshme ligjore edhe nuk Nisoj janë një farë, nisoj një farë. nga ata vetë nuk nuk janë të dëshiruar, kështu që manipuluesit Nisoj një farë, janë nisoj të një farë. manipuluar nga kriminaliteti i organizuar dhe nga treget e bardhë, Nisoj treget një e zi, farë, nisoj një do të thotë farë. edhe nga ekonomia reale janë të Nisoj një manipuluar farë, nisoj edhe një farë. masi nuk dojnë të bëjnë ato aktivitete, Nisoj një masi farë, nuk nisoj dojnë një të farë. bëhen sklav modern për treget, ata Nisoj një izolohen farë, nisoj një sistematikisht farë. edhe individual dhe manipulohen dhe fusen në organizata të lloj-llojshme që krijohen Nisoj një farë. me afat të shkurtër, me një shpejtësi aq të madhe në për struktura tregtare Nisoj një edhe farë, nisoj një farë. kriminologjike me mbështetje nga treget, siç thash, reale, nga treget e bardhë, por edhe nga të zitë, do të thotë bashkëpunojnë dhe Nisoj një farë, i nisoj një përdorin farë. diasporantët tonë për të i qlyer për të i qlyer hapat të veta Nisoj një farë. që duken në për Borën e bardhë të diasporës dhe të tregeve internacionale që kanë edhe kontrata kontrata makroekonomike dhe kontrata mikroekonomike me makroekonomiat që janë në pyetje këtu, do të thotë ato atdhejtare, shtëpiake, por ashiqare nuk i respektojnë këto kontrata marrëdhënie internacionale dhe i përdorin këta diasporantët të burgosur edhe jo të burgosur, se plot nuk janë të burgosur edhe vegetojnë sikur lugata nëpër treg dhe nëpër strukturat tregtare makroekonomike edhe nuk dinë, nuk kanë orientim ekonomik dhe shoqëror, janë të hallakatur dhe janë të friguar dhe i përdorin këta për të manipuluar pra treget internacionale, makroekonomitë të huja dhe makroekonomitë që ekzistojnë marrëdhënie me ta. Këtë kom analizuar shumë mirë, jo vetëm unë, por edhe shumë diasporë të tjerë që jemi duke punuar si vullnetar, se nuk ka kurrfarë fuqie financiare që na mbështetin dhe na krejt me shërbimin sekrete. Na krejt jemi dëshmitar dhe jemi shumë mirë duke shikuar edhe duke e parë dhe duke analizuar se çka po na ndodh këtu në diasporë, por edhe në tregat atdhetare, në makroekonomi atdhetare. Shumë mirë jemi duke e parë dhe mafia shqiptare, mafia kosovare, siç quhet tash, por në vërtetë nuk është. Nuk ka respekt ndaj juve. Nuk ka respektoj. Nuk ka respekt ndaj ju. Nuk ka mafia shqiptare, mafia kosovare. Prandaj diasporantët shqiptare, mafia kosovare. Ma e forta në botë, makroekonomik, ma e forta në botë, të shoqërisë, të shoqërisë, hapni gojën, mos e mbyllni gojën. Hapni sytë, hapni veshët, nuk ka tjetër rrugdalje për neve. Vetëm bashkim, vllaznim, dy krena crimes, dy krena krime. Kjo është zgjedhja jone. Nuk ka tjetër zgjedhje për neve, nuk ka tjetër zgjedhje për neve, nuk ka tjetër zgjedhje për neve, nuk ka tjetër zgjedhje për neve. Re projekte të Evropës jugore të kriminologjisë art projekte të Evropës jugore të kriminologjisë Njësoj një farë, njësoj një farë, njësoj një farë Mafia shqiptare kosovare ma e forta në botë. Njësoj, një farë, njësoj, një farë. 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 Njësoj, një farë, njësoj, një farë.